Përfaqësuesit e bizneseve në Vlorë të pakënaqur me orën policore që i kufizon muzikën pas orës 22, patën një takim me prefektin e Qarkut ku kanë kërkuar shtimin e fashës orare të muzikës nga ora 22 deri në 24. Kërkesa jonë është që të shtyhet orari i muzikës sipas një logjike të shëndetshme, sepse nuk është normale që në orën 10 të mbyllet muzika dhe klientët dhe gjithë turizmi që ne mezi e presim në Vlorë të duket sikur është një qytet vaki. Por nga ana tjetër, prefekti ka kërkuar bizneseve të zbatojnë protokollet e miratura, pasi vendi ndodhet ende në pandemi. U kërkova shumë normalisht dhe qetësisht që të respektojnë të gjitha rregullat dhe ligjet e vendosura. Siç dihet, jemi në kohë pandemie, Evropa po fillon, po rimbyllet përsëri. Ndërsa për biznesin, masat janë absurde, në një kohë kur në Tiranë mblindhen me qindra persona në shesh për të ndjekur ndeshjet e kampionatit evropian të futbollit. Ne pam shumë bukur sa mblidheshin vetëm për parë ndeshjet këto ditë. Po ne nuk jemi as për abuzimin, absolutisht. Ne jemi për të kryer një biznes sa më të shëndetshëm. Gjatë këtij takimi, përfaqësuesit e bizneseve janë shprehur se ekziston mundësia që për shkak të situatës së infektimeve, lokaleve dhe restoranteve mund të kërkohet të punojnë me kapacitet të reduktuar në masën 30%, çka sipas tyre do të ishte një falimentim për ta. U njohëm edhe me një rregull të ri, i cili shkon deri aty sa të minimalizoj xhiron, muzikën dhe gjithçka deri në masën 30%. E di ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë që 70% e gjithë të punësorëve të pushojnë automatikisht. Ndërsa për prefektin, biznesi në Vlorë ka punuar edhe në situatë më të vështirë dhe nuk kanë falimentuar. Pasi vjet punuan edhe në kushte më të vështira dhe nuk e vendosën në asnjë moment ekonominë e tyre në rrezik. Po vazhduan aktivitetin duke respektuar të gjitha rregullat dhe patën goxha fitime. Bizneset janë shprehur se nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh, ata do të reagojnë si dhe do të protestojnë.